kad video, to je boji škur. Već sam je thon, se sad, već ni video je kompostu, edhe, da nam ja nis pak online, edhe već qyri qa na ka gjet njah që tu. Jo në qu valj, që jom prish, u prish deti, qërëni. Pse se već jom shku e kom prek një pull në deti, edhe ketë jo në qu valj, taj. Pa ndo, pullën e kom gjetë në dërdeti. Jo më përbaj e gare, vet i kom bu që të valj, po arsyja që përbaj që të video se shumica për juve kini thonë edhe kini bo bon video edhe eksploro detin. Une, normal se kom e bo qatë video të eksploro detin, po krejt sende që i kena në gëto 5 në deti, që tash du mi u tregu në hopat shkurta qëtu. Krejt du me thonë që ako ndërqet deti. Mas pari dëna me ullë nga këtë këto valjë, nëse që t'i bojmë 0, se zbojnë. Hajde, hajde, ulluni. Qëtëso, dhe ti, qëtëso se njahë tjena, që e tu qëtësu është. Dëna me shku, mi u tregu në juve krejt që ako ndër dhe ti i ka një 8 sende, që jon është anija, është tenki, jon edhe 2 sende, është ajo ufoja, po krejt te dëna mi shku mi pasat, se veç qëta e bo në shkurët se kështu lujt, e tash pëse mës me bo që të video shumica për juve e kanë lyp me pa sa sende është në dërdeti. Që tash po shkojmë edhe me njëherë e eksplorojmë të parin, që po shkojmë tash teleport, edhe po shkojmë në druj. Hajde, mas pari po shkojmë të ufoja, të tuneli nëse e kini kryu ju në i herën misionin Human Labs, edhe këtu është qaj tuneli që denin fund piqët ujit, denin pri laboratorit, edhe të në elë të dalim ku të në gjuj me alti, asi alti me në gjyrë që gjuj në që si fire, edhe në shojnë me helikoptera edhe në marin bash që të qenë. Po tash në poshkojmë edhe të dosende tjera që i kina, po që përshamull të që kjo e në akon, tash poshkojmë të ufoja. Qëtojnë sende që e në ndëruj pa modë sa du me thunë që i ka bo gëtoja vetë rockstari që i ka bo. Qek qyre. Qëto kjo është ufoja. Ta këqyrim pineltit. Unë jëmë të lujt me modë sa. Sonë të normal që kena me bo me këta tjerë online. Do video. Edhe që kjo është që ufo e famshme ndëruj që është. Po s'kem që kam i bona që sajna s'munde me ndërhy mranda me këqyrë që ka interesant për neve qëtu. E shkon ma mirë me bona fast swim, po me në tu shpejt, po s'ka që kam e bo këtu, asë për fundi s'ka kur gjo heq. Unë njerë e kom eksploru qëta, po kush nuk e ka po video që to e në krejt 8 sende që ka e ndëruj. Ta shkushkojmë edhe të qëto tjera që nga kanë bëndu, me thonë qëto i kina po, tash po shkojmë të tanki. Që? Që kjo është tank që është ndëruj. Une ndo këto është edhe një dika zdi, po këveq këto jonë. Që? Jonë edhe dosë si asi bunkera që ndinë kur të afrosh. Ko të diqka që tank në mundëm. Ja. Së mundë me hi. Hinë mëre. Ja së mundët me hi. Du me thonë 3 sende e këqyre. Së po shokë kur zhjo tjetër. Na një herë. Ku me di që shka përfundu kjo tanka që tu që. Qa me ndoni jo. E kanë transportu me aeroplane edhe dikush e ka prish aeroplane edhe ura që këtë tank që tu. O. Op, që op, hina pasha zotën. Që shme dalë tash.
Спаска куржо хиссу. Дел. Хайде пошкоим те Sandy Theater. Underwater. Думаю, что он что-то третий кширен. Пошкоим та что аэропляни. Чекай, кен аэропляни. Кумундам ме эксплору. Пак ме кшир. Чекай, что она. Që to jënë 8 sende kryesore që më ndëruj, po jënë edhe do sende që nëse i zbuloj, normal që i e boj video në gjithë qysh. Gjëna, mos me i kjo video e asonte, mos me këshyri ju. Se veç që ju ka interesu shumë juve, që ako ndëruj? Që? Që to jënë ato sende? Po që ku jënë edhe do? Që ka kjo mërbo? Eshnat. Ajen eshnat e dinosaurusit, ta qikajm këto. Po shkojm tash edhe te dikush tjetër. Te farsendi tjetër. Teleport, qa kena bona underwater. Dhe me thonë, që to i kena kryt 4 dhe tash nga kam bet ky. Cargo. Këto më doket njerën në live e pata... Kur pata bo live-in pata më hishësu. Kjo cargo plane, a jo prit ka dole tash. Wow. Sa se ndimat që të zdijajem kun këtu mune. Si më kun këtu. Tak shuj map ka është. A po po jem kun këtu, po po po. Mirë është këto e pëta eksperu një men live që pëta bo një herë. Mirë. Atë përshkojmë të ato që nga kam betë sende tjera. Këtë video veç e këmë bo hajtë kështë të ndajtë edhe veç me bo. Pa pikë plani jo është që kjo video. Së këmë pas plan asë me bo, asë kur gjohë heqë. Po hajde. Sunken body. Trupi i njerit. Përbojmë këto me first person. Trupi i njerit për para që shi kanë bo. Që kanë bo më rrdo që shtu. Për para nëse kini pa jo prija njës ti kanë bo kumët në beton edhe të kanë gjujtë që shtu në deti edhe je dek që shtu për e mbetë që kjo ka femen. Nuk di pse e kanë gjujtë këtë femen që tu. Që ka së kanë qitë që tu më gëto. Ej, që mëra që ka diqka qëtu? Që edhe një anije, gjetëm. Që edhe një anije, gjetëm. Ndo këtë unë e këmë pa gjetë edhe një... Poh... Që ka aty... Voreza e tenkave, mdo këtë pa ta gjetë. Jo konë shumë tenka të prishta. Po qëtu... Një PlayStation 3 e këmë gjetë, qëtu ja. Qeku kjo femën, tash përshkojmë dika tjetër. Teleport options. Qeku kena mundë me shku krejt sende që ako underwater. E rështu jena qëtash, tash përshkojmë të monster. Qeku është kjo dinosaurusi që ka rënu qërjani që tu qep turt. Që të në këtë krye ko. Edhe këto e kena pa zbulu njere. Kumë pa gjithë që reton këtë bisht. Këto jënë ato sende të mlaja ato kafsh që kanë në rënu. Ndëruj para zdi sëmi vjetve. Sikur balena. Po që kjo i pas ka edhe dur. Balena si ka dur. E ka që do. Ka dole, ka dole, miro, miro. Kërë vetër në të mira se qërë në sy lirisht mundëm i hina e tonë këtë sy e ka pas. Atë po shkojmë edhe dhe sendi fundit. Përsat... Ku kena teleport options. Edhe... Underwater edhe e kena... Qëtu që ka është? Zdija zvet. Ha! Qe bunkeri një me. Mhm.
Dikoni tash nëse afrona këtu ndihet tak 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 tak. Diko tash. Boni një dy herë. Kjo shumë fail ndër deti. Ka bo një dy herë tak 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 kur erdha, po u ndal tash. S'di pse u ndal. E tash më do këtë që kanë pa dekodu që të kod që të kodi që to trokitnet, kështu kështu tak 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 e kanë pa dekodu se më do këtë atë Niko Bellic në gëta katërsh zdia o të e thira ta dikush të në kohën parti. A ai pe thirë dikon parti se kum lujtë këto akotëshin. Po që është kanë pa thonë se është këtu kur e kanë përkëthy që to trokitnet edhe u dalë se nuk po më thirë mu në parti. Që është që u dalë. Se po thakë po për mu mbinë na edhe njere. Po shkojmë. Po shkojmë. A që? Ku? A pindini? Po, shumë interesant. Shumë interesant si me dasht me dalë diqka pishtujt. Ku me t'i shtjetet, a mu së tut një, që kjo ke krejt për sëb jaronat e mi, matë mirë të mi, edhe unë gjithë qysh ku me gjithë përkëthimin e qësaj trokitjes, edhe ku me thunë në i video. Po që ajo është, që e thash që ajo është 100% të shkesh i sigurt ku shkondin spethir, a ky Niko Bellic spethir dikon, a ato spethirin. Nëse kaluj dikush, për juve gëta 4 nështë ju kujtojt nësë ju ka thirë dikush në parti ose e kini thirë ju dikon në parti edhe që kjo trokit në ke pëse s'po më thirë mu në parti. Shok më mërmen nësë ju ka pëlqy që kjo video, mësër në bo share, like, comment edhe shihim video në arshme.